Përshëndetje Arben. Po dal dy herë në ekran, numërosi dy lidhje direkte që I vana. mundet edhe ashtu. Po ta përfundojmë një si duhet e pastaj. Ndodhin këto. Jemi në autostradën Prishtinë-Pejë dhe përkatisht në segmentin Kjev-Zahaq-Klin, me qenë se gjatë mbledhjes së radhës së qeverisë së Kosovës gjatë ditës së djeshme, është anuluar vendimi për shpronësimin e pronave për ndërtimin e kësaj autostrade. Me qenë se në vitin 2019 në qeverinë Haradina ishte marrë një vendim që të bëj shpronësimi këtyre pronave dhe të ndërtoj kjo autostrad, por që në fakt gjatë ditës së djeshme ky vendim është anuluar. Por gjatë mbledhjes ka pasur edhe reagime nga ministri Ekuran Murati, I cili ka thënë që vlera e ndërtimit të kësaj autostrade që është paraquar të jetë nga 31 milion euro, tashmë është rritur në 46 milion euro. Por në fakt Arben, siç edhe e dim gjithë që ndërtimi I kësaj autostrade e këtij segmenti është I rëndësishëm për gjithë udhëtarët e pjesës së Dukagjinit, meqense është pjesë e frekuentueshme dhe është ndjerë nevoja që sa e sa po ashtu edhe siç e that ju për ndërtimin e kësaj. Për momentin gjendja është e qetë, është e mirë, ka lëvizje të automjeteve, por që në fakt bën kolona të gjata gjatë pasdites dhe mbrëmjes, meqense shtohet edhe numri I udhëtarëve të cilë qarkullojnë në këtë pjesë. Në fakt, ne dhe pjesën pak më largë I pamë edhe punimet të cilat po zhvilloheshin këtu në autostrad, por që ato ko pas kohë po ndërprehen dhe tashmë edhe me anulimin të cilin e kanë marrë gjatë mbledhjes së qeverisë, nuk dim se çfarë do të ndodhë më tutje lidur me këtë segment. Erben, rrasë se ki diçka tjetër për më pytë, unë jam këtu për të raportuar lidhje me atë që po shohim nga Jo, zona na le me pamje në fakt nga kjo rruga. Ndoshta do të mund ndalim zëri se nuk është zhurma më e mirë më që po vjen nga atje dhe të vendosim një muzikë derisa mbesim me pamje nga rruga Prishtinë-Pejë. Na lëni më gjatë me pamje se dua ta mbuloj edhe bisedën me zëvendës ministrin në fakt, Ysa Ndërmishi. Pikërisht me pamje të her pas hershme nga rruga Prishtinë-Pejë. Më bëni gati zëvendës ministrin, Ysa Ndërmishi.